back in Boeing. Vazhdoni të jeni në Radio Travel në Premium Channel në Boeing 104.6 dhe ashtu siç premtuam, nuk jemi vetëm në bord, po jemi me miq të Boeingut në fakt që do na flasin për një nga panajeret më të rëndësishme që do zhvillohet nga data 6 deri në datën 8 prill. Bëhet fjalë për Expocity Albania, që organizon edicionin e 5 të panajirit ndërkombëtar. Është EXPO Turizëm, Marcel. Wow. Pra kemi një panajir dedikuar turizmit. Është business to business, po me që po më thoshte edhe Mikesha jon Aulona Hoxha, po më thoshte që është edhe business to see. Kështu që mirë mëngjesi e dashur. Mirë mëngjesi, mirë se u gjeta. Kënaqësia është e gjitha jona që të kemi gjithmonë në bordin e Boeingut të flasim për Expocity Albania, që është edhe një ndër eventet që ka marrë vëmendjen këto ditë dhe jo pa qëllim. Si po shkojnë përgatitjet? Jemi pikërisht në çeljen e sezonit turistik në shumë nga bashkitë e Shqipërisë, edhe kudo në botë. Patjetër kanë filluar promovimet, kështu që edhe Expocity çeli dyert për panajirin e turizmit. Edhe është momenti i duhur, mendoj, edhe për periudhën e cila po na pret, por edhe për dëshirën që njerëzit kanë për të planifikuar pushimet e tyre. Aq më tepër që kjo javë është shpallur edhe nga Ministria e Turizmit, si java e turizmit në Shqipëri. Pikërisht. Por pjesëmarrës në Expocity këtë herë ka nga Shqipëria, ka nga rajoni, ka dhe më gjërë. E vërtet. Si ishte të organizohej një event kaq i madh? Është shumë bukur të bësh bashkë të gjithë operatorët dhe të gjithë ofertat turistike, si të Shqipërisë, ashtu edhe të rajonit. Por veçanërisht të paraqesim vlerat, traditat e çdo vendi. Dhe kjo do jetë veçanta këtë vit, pasi çdo rajon do bëjë një prezantim destinacioni me kulturën, me valle, me pije tipike të tyre, që ta bëjmë interaktive panajirin, jo thjesht biznes, por edhe pak fun, edhe pak kënaqësi. Do kemi mundësi. Pra, do të kemi mundësi që aty të kalojmë edhe mbrëmje të bukura, po themi përveç se sa të lidhim me biznes, ata që kanë këtë lloj qasje. Çdo vit besoj keni një moto, të cilën e keni për sa i përket panajirit. Cila është moto e këtij viti? Moto e këtij viti ndryshe. Moto e këtij viti është 365 ditë turizëm. Dhe pikërisht fokusi ky do jetë që të promovojmë Shqipërinë që 365 ditët e vitit, hotelet të jenë plot, mos jenë vetëm muajt e verës. Dhe gjithashtu fokusi që duam të vëmë është që Shqipëria nuk ofron pushimet më të lira, por Shqipëria ofron pushime luksoze, ofron pushime të bukura, që të gjithë mund të kënaqen, jo thjesht destinacioni më i lirë, perla e Ballkanit. Dhe duke qenë të bekuar edhe nga një klime jashtëzakonshme që kemi ne, pse jo të mos kemi turizëm 365 ditë. Çfarë do të sjell të re këtë vit Expo Turizmi? Expo Turizmi këtë vit ka edhe risi se kemi bashkinderi, shtetënderi, të cilët do të bëjmë prezantime tipike gjatë ditëve të panajirit, me simbolika dhe vlerat që ka se cili për tyra. Bashkinderi në Panair kemi bashkinë e Tiranës, e cila do të bëjë një paraqitje të valëve tradicionale të Tiranës dhe shumë aktivitete në stand, dhe ndërkohë kemi dhe shtetënderi shtetin Armenisë. Armenia do bashkohet këtë vit në Armenia këtë vit ka marrë kurorën e shtetit të nderit, kështu që shikoni me vëmendje dhe ju shtetet e tjera se vitet të ardhshme ju presin patjetër me pjesëmarrje secila prej jush. Po sigurisht. Në Expo Turizëm sigurisht ne presim kush do të jenë, cilët do të jenë ekspozuesit dhe jemi kaq përpara se të vim do donim të dinim diçka rreth kësaj. Duke ditur që edhe Vastur Operator është një nga pesë mbështetësit kryesor të panajirit dhe Media Premium Channel është edhe media partnere. Është media partnere dhe promovuese e këtij panajiri, krahujoni djathtë në çdo event të turizmit që ne bëjmë në Expo City. Është një kënaqësi që ne bashkëpunojmë gjithkohën dhe kemi një mbulim të paparë nga ana juaj, për nga ana e radios, TV-s, çdo mbulim gjatë live gjatë eventit. Ne jemi shumë të kënaqur për këtë bashkëpunim dhe e mirëpresim çdo vit pasi është qëllimi të promovojmë turizmin në Shqipëri. Kënaqësia është e gjitha jona se edhe ne këtë qëllim kemi në fund të fundit. E kush do të jenë ekspozues në Panair? Atëherë në Panair do të gjeni hotele, do të gjeni tour operator, do të gjeni edhe ndërtesa të fundit të cilat i përkasin sezonit të turizmit që mund të jeni të interesuar për të bler. Ashtu ë? Po. Vërtet që nga më e gjerë se ç'mendonim ne. Pra, me tre rrugë, meqense është dy drejt, pra vetëm me një kalim duke qenë në këtë Panair ne mund të mbyllim disa biznese, sepse i kemi të gjithë të përqendruar në të njëjtin vend. A mund të themi që këtë vit ka pasur
më shumë pjesëmarrje ose pjesëmarrje më të ndryshme, më të zhvilluar këtu Panair? Kam më shumë interes këtë vit, pasi mendoj që vjet ne kemi organizuar Panairin e turizmit më një herë mbas pandemisë dhe ka zhbër diçka shumë e shpejtë në periudhë qershori, nëse e mbani mend, kemi qenë këtu te ju. Ndërkohë tani jemi fiks përpara sezonit dhe të gjithë janë të ngranuar, të shikoni të gjitha bashkitë janë duke bërë disa prezantime dinjitoze për të qenë kush e kush më atraktiv në Panair. Po sigurisht, dim që partneri juni përbashkët vastur nuk mungon asnjëherë në Panair. Po. Sa të rëndësishme janë këto panajire për vendin ton? Unë dua që të arrim në atë pikë të gjithë bashkë, se unë vetëm nuk realizoj dot, të gjithë bashkë që të kemi një panajirë turizmi në Shqipëri të niveleve që është Beogradi, të niveleve që është Milana, të niveleve që është Berlini. Po kjo nuk realizohet vetëm nga Expo. Kjo realizohet duke qenë gjithë bashkë. Dhe Vasi ka dhënë gjithmonë kontributin për të qenë pjesë e kësaj ngjitje. Shkallët ngjiten një nga një, patjetër që nuk mund të arrijmë direkt në nivelet e Berlinit, pasi flasim për nivele tepër të larta. Po çdo vit nga një shkallë afrohemi. Mati besoj që shumë shpejt i kemi ngjitur shkallët apo jo? Është vërtet, është vërtet. Po ngjisim me shpejtësi, pse jo? Ne po flasim për një temë super interesante, në fakt po flasim për Expo Turizëm, që është edhe Expocity Albania që organizon edicionin e 5 të panajirit ndërkombëtar. Dhe po më thoshte Aulona Hoxha, mikesha jon që ka ardhur si drejtoresha ekzekutive e Expocity Albania për të na treguar se si është ky event i cili do organizohet nga data 6 deri në datën 8 prill dhe është një nga eventet më të rëndësishme për sa i përket turizmit. Aulona, e dashur, me çfarë do përballemi kur të vim në Panair në datën 6 pra nesër? Atëherë mbyllni sytë dhe imagjinoni, unë po ju bëj një përshkrim. Na bëj një guid brenda Panairit. Ju bëj një guid virtuale brenda Panairit, pasi jemi ende në ngritje. Menjëherë sapo të afroheni në Expo, do të gjeni ekspozim dy autobuza, një autobus të madh për guida turistike, i cili do jetë i hapur, dhe një autobus të madh traditës që do jetë me veshjet popullore për kaca. Fantastike. Pastaj menjëherë, duke ofruar në hyrje, do të gjeni një xhubletën. Dje bërja e xhubletës që është futur dhe në UNESCO, së bashku me shumë ekspozues rafte nga kartolina me historikun e turizmit në Shqipëri si zhvilluar, që janë pasqyruar nga arkiva e shtetit. Do të shikoni me njëherë një investim mjaft gjigant që është bërë nga Durrës Jat Marina, që do jetë paraqitur komplet projekti aty, dhe kush do ketë kuriozitet për të parë. Po sigurisht. Do kemi edhe dy partner të tjerë kryesor të eventit, kemi Vasin, i cili është me një paraqitje gjigande, më në qendër të sallës, dhe kemi dhe Djama Resort, më në hyrje, një event gjigant që kam lidhur me emrat më të mëdhenj, Vodafone apo Iberostar nga Malezi edhe Kroacia. Pra do të gjeni emrat më të rëndësishëm të turizmit, qoftë në rajon dhe qoftë në Shqipëri. Pa mando pastaj dhe bashkit, të cilat kanë ardhur me grupime të mëdha bizneses, të cilat do të reflektojnë ato ofertat e tyre. Unë nuk i kam rezervuar pushimet, po ti? akoma do vi një herë të shikoj, pastaj do i rezervoj. A ka të ftuar edhe nga jashtë? E vërtet, ne kemi ftuar rreth 30 të huaj, të cilët do të promovojnë destinacionin Shqipëri, janë agjenci, biznese, të cilat duan të promovojnë Shqipërinë dhe duan të shesin Shqipërinë në vendet e tyre, nga Estonia, Gjermania, Austria, Letonia, Finlanda, Holanda, të gjithë të interesuar për të bërë pushime në Shqipëri. Me që jemi te kjo temë, në vitin 2023, si parashikohet që tjetë turizmi, si parashikohet ky vit turistik, prurje dhe nga i presim, numrin më të madh të turistëve? Tani, ne gjithmonë i presim nga Ballkani, por Expocity ka dashur që të dalim më gjerë, dhe prandaj kemi ftuar agjencionet tuaja, të kemi dalur deri në vendet nordike dhe në nga Evropa më gjerë, për t'i ofruar mundësinë Shqipërisë që t'jetë jo vetëm për turizëm veror, por edhe për turizëm korporat, për turizëm luxury dhe për turizëm dimëror. Po, ne i ofrojmë të gjitha, kështu që pse jo? Pse jo? Për 365 ditë të vitit të mund kemi turizëm, po për sa i përket, pra, mund themi diçka në lidhje me panelin që fillon nesër. Nesër në orën 11, ju pres të gjithëve. Nesër në orën 11 deri të shtunën. Deri të shtunën. Ndahet në 3 ditë. A ka, po themi, zgjat 3 ditë sepse është interesi shumë i madh siç dhe e dim, apo kanë ndarje specifike ditën e parë diçka tjetër, ditën e dytë diçka tjetër, ka ditë diçka të tillë? Është një festival. Panairi i turizmit është një festival. Unë e them gjithmonë, dhe 3 ditë janë plotë përplot me aktivitete, me fokus jo vetëm në paraqitjen e vlerave, por edhe promovimin e rinisë. Ditën e dytë ne kemi lënë që të gjithë hotelet apo agjencitë, të cilët kërkojnë staf, të bëjnë intervista të shpejta me student të fakulteteve të turizmit të Tiranës, Elbasanit, Shkodrës, të cilët janë të ftuar aty. Ditën e tretë do ketë gjithashtu konkurse me të rinj, të cilët në bashkëpunim me AKP-n kanë bërë inovacioni teknologjia në turizëm, një konkurs ku do ketë dhe çmime për të rinj. Pra, aktivitetet do ketë plot.
Prandaj unë ftoj të gjithëve që të vini dhe të kaloni një kohë të bukur në Expo. Transportin e keni falas, ju pret të hyrja në qendër të Hotel Flacës, kështu që pse jo, pse jo, mos i jeni në një sy. Nga data 6 deri në datën 8 prill. Vast Tour Operator ka qenë një nga 5 mbështetësit kryesor. Si ishte të punoje me Vasin? Ja, ju shikoj juve dhe shikoj Vasin. Kështu është qejf të punosh me Vasin. Është kënaqësi e veçantë. Gjithmonë kënaqësi të punosh. Aulona e dashur, ne të falenderojmë shumë që ishte